Shkues të ndëruar me emrëma, jemi në zyren e kryeministit Kosovës, Zotërisa Mustafa, me cilin do të bëjmë një intervist të gjatë dhe kryesisht rreth planit ekonomik të qeverisë Kosovës. Zotën kryeministër, faleminderit që jeni mësafirë në Edhone Tribuna Channel. Faleminderit për gjithë. Qytetarët shumë të kam pritur shumë dhe presin shumë ka ju edhe si një profesionist i vërtet në lamin ekonomisë për një rrimëkëmbje ekonomike të vendit. Në cilat shtylla jeni përqendruar shumë dhe në çfarë kohë do të shkojë zhvillimi ekonomik? Tash ne edhe jemi përcaktuar dhe kemi dhënë si orientim politikë që të punojmë këtë mandat me prioritet në zhvillimin ekonomik. Tani zhvillimin ekonomik e kemi orientuar në pikpamje të reformave që ne do të bëjmë, si reforma domosdoshme në politikat fiskale, në mënyrë që ambienti ekonomik të bëhet më i përshtatshëm, më tërheqës qoftë për investorët brendshëm dhe investorët jashtëm. Pastaj në mbështetjen e disa fushave ekonomike të cilat punësojnë më shumë të ri, në hapjen e vendeve të punës për të ri dhe për gra, sepse kemi numër të madh të papunësuarve edhe të papunëve kryesisht nga këto dy grupacionet shoqërisë. E kemi trashëguar si problem mungesën e energjisë elektrike dhe nevojën që të investojmë në fushën e energjisë elektrike si resurs domosdoshëm edhe për nevojat e qytetarëve, por edhe për zhvillimin industrial dhe për zhvillimin ekonomik të vendit. Dhe po ashtu trasojmë rrugën e bashkëpunimit me vendet e bashkimit evropian në procesin e integrimeve që ta ne fillon me implementimin e marrëveshjes për stabilizim e asociim, që është një marrëveshje shumë e rëndësishme në fushën e ekonomisë, por e cila domosdoshmërisht kërkon që ekonomia të përgatitet, të jetë konkurruese, edhe në pikpamje të çmimeve dhe në pikpamje të cilësisë së produkteve për tregun e bashkimit evropian, sepse tani jo vetëm që hapet tregu i bashkimit evropian ndaj nesh, por edhe ne hapemi më shumë ndaj produkteve dhe firmave që vinë nga bashkimi evropian Kosovë. Ju ndër takimeve të shumta që keni edhe me prodhuesit vendorë dhe me të gjithë, a jeni të gatshëm në këtë drejtim, do të thonë në shkrimi me SAS do t'ju hap dyert thatë jo vetë në dy anët, ndoshta edhe një konkurrencë shumë e madhe, por edhe një frikë e prodhuesve vendor ose një angazhim shumë i madh për të qenë konkurrent me ta. Sa jemi natë gatshëm si Kosovë me implementu këtë? Po mund të them se na kemi pas një bashkëpunim të shkëlqyeshëm me bizniset, qoftë ato prodhuese, tregtarët, shërbimeve. Po mundohemi tani që më tepër, duke mos e lënë ana shërbimet edhe tregtin që të merremi me sektorin e prodhimit. I kemi kyçur gjitha këto sektore në reformat fiskale edhe në politikat ekonomike të cilat ne po ndërtojmë. Edhe unë dëshiroj edhe sot ju shpreh falënderimet tona sepse kanë qenë shumë të interesuar, shumë konstruktive, por edhe shumë dobishëm në këto procese. Vetë kanë kërkuar që duhet qeveria të punoj ma shumë edhe të bëj ma shumë mënyrë që ti përkra në përgaditin e tyre për implementimin e MSA-s, për daljen atë trek. Disa për i tyne pak e kanë ndjen të frigës me konkurencen me cilin tani do të balafaqohen, qofti ashtë qofte. Në brenda është një fazë që gjithësësi ne do të ka përcejmë, por një fazë në cilin ne si qeveri do t'i përdorim edhe përvojat e vendeve në region që kanë kaluar këtë fazë, që t'i mbështesim, t'ju ndihmojmë, pastaj të përshtasim edhe politikat ekonomike dhe politikat fiskale në të ardhmen që do t'i jenë harmoni me interesat dhe nevojat e bizniseve. Dhe unë mendoj se bizniset tona e ndvyshme, kemi biznise shkëlqyshme tani në sektorin e prodhimit që me produktet e tyre vërtet janë konkurente edhe me çmime, edhe me cilësi, edhe me dukjen e edhe me dizajnin e produkteve të tyre. Në sektorin e shërbimeve, më te përmeremi me nevojat e branqme sesa me jashtë. Jemi të interesuar që edhe në sektorin e teknologjisë informatike të bëjmë shpërthime më të mëdha, edhe gjenë partner të jashtë shumë për asyse kemi tri shumë që kanë aftësi, edhe kanë prire për IT, dhe do të mundohemi që t'i përkrajmë, tani do të aktivizojmë edhe fondin për mbështetjen e investimeve, i cili do të aktivizohet tani shpejti, dhe unë mendoj që instrumentet po ndërtoj, dhe do të kemi një situatë shumë atë mirë në mbështetjen edhe në bashkëpunimin ekonomik. Sigurisht që pjesë e planit të zhvillimit ekonomik vendi ka qenë edhe ndryshimet fiskale që janë bërë në vitin e kaluar, dhe që janë mirëpritur nga një pjesë e bizneseve, një
pjesë tjetër është edhe ligji për investime strategjike. Sa besoni se do të përmirësojnë ambientin ekonomik në vendet dhe do të mund të tërheqin investimet tuaja direkte më shumë? Shumë mendoj se përket politikave fiskale, ato kanë arritë efektin e vetë. Natyrisht se ne nuk kemi pas ndonjë hapësirë të madhe që të bëjmë ndryshime radikale fiskale në vend, sepse është dashur me majt stabilitetin buxhetor dhe stabilitetin makroekonomik. Me rëndësi të madhe është se këto politika e kemi zhvilluar në harmoni edhe në bashkëpunim plot me Fondin Monetar Ndërkombëtar. E kemi zhvilluar pashtu edhe me institucionet financiare ndërkombëtare, me Bankën Botërore, me Bankën Evropiane për zhvillim dhe rindërtim dhe me institucionet e tjera. Kemi një përkrahje të Fondit Monetar Ndërkombëtar nëse ai përket mundësisë që ne të hymë borx për zhvillimin e projekteve që ofrojnë zhvillim dhe që gjenerojnë zhvillim dhe punësim, që deri më tani nuk ka qenë e mundur për arsye të jo stabilitetit buxhetor. Buxheti është krejtësisht stabil dhe është në kontroll të plot. Edhe sa i përket aftësisë tij që të mbuloj pagat, të mbuloj mallrat dhe shërbimet, të mbuloj investimet kapitale të cilat i kemi dhe që me kohë të jetë solvente dhe të jetë edhe likvidë në mjërë si të përmbaha gjitha kërkesave për cilat ne kemi detyrimeve në periudat caktuara. Kohore ndërkash tani është në procedurën ku vendë aprovimi ligjit për investime strategjike. Tash me këtë ligjë ne nuk dëshirojmë që të dëmtojmë konkurencen ose dëmtojmë themi firma cila deri më tani janë administruar për mes agjensionit Kosovar të privatizimit, por dëshirojmë që të lehtësojmë mundësinë e ardhes investorëve të jashtëm në Kosovë, sidomos të investimet e mëdha, që edhe në pikpamje të kapitalit që investohet këtu, por edhe në pikpamje të vendeve të punës që gjenerojnë, ndallojnë për investimeve të deritanishme, si dhe ato që do të jenë kompatibile me zhvillimin ekonomik tani, por edhe do të japin vlerë shtese zhvillimit ekonomik të vendit. Kam betë edhe disa qështje cilat do të diskutohen tani në Komisionin Parlamentar për zhvillim ekonomik, unë mendoj se ato do të ka përcen edhe shpresoj që shpejt ku vendit do të aprovoj këtë ligj, pastaj do të kemi mundësi që ne të dialogojmë, vërtet negociojmë drejt për së drejtë me investorët e jashtëm dhe jo që të zhvillohen procedurat cilat kanë herë kanë ndikuar si investorët për shkak të kohës tërhiqen edhe të shkojnë vendet në region. Po, a do të mund me këtë ligj, shembull, bëj kompanitë e mëdha, si Telekomi i Kosovës, i cili dyherë ka dështuar privatizimin i saj, që të shpresojmë që me këtë ligj gjendet një investitor i mirë, sepse edhe brenda ligjit është e parapompi një prej pikave që Telekomi të jetë investim strategjik. Shembull, sepse dyherë ka ndodhur që edhe është tash edhe një padi ndaj kompanisë që ka qenë pjesëmarrëse në proces. A është keni lehtësim për kësaj lloj procese të mëdha që priten në vend më dot? Do të thënë në rand të parë ligji ka për qëllim të tërheqë investitorë të cilët do të investojnë në Kosovë, do të ndërtojnë fabrika të reja, do të hapin vende të reja të punës. Mund të shfrytëzohet edhe për këto proceset për cilat ju folet tani, sepse prapë ofron mundësi që të negocohet drejt për së drejtë, mirë po gjithmonë duke ruajt vlera e aseteve me cilat ne kemi, edhe duke pas parasyshe e vlerë të jetë konkurente, si kurse do të zhvilloheshin edhe procedurën normale të konkurencën, mendoj se kjo hap mundësi, tjetër është që ne do të punojmë ande më shumë, që të kemi kontakte me vendet e ndryshme të Bashkimit Evropian dhe me vendet e tjera për tërheqjet investimeve dhe të informojmë komunitetin e jashtëm biznisit se çfarë është ambienti i biznisit në Kosovë. Kemi përparësi sepse infrastruktura po ndërtohet, infrastruktura që është shumë e qëndrueshme, tani kemi një autostradë që është niveleve shumë të larta që na lidh me Shqipërinë, do të kemi autostradën tjetër që na lidh me Maqedoninë. Do të investojmë në ndërtimin e korrudhës, në rekonstruimin e korrudhës nga kufiri i Maqedonisë deri në kufin me Serbinë, kështu që do të lehtësoj pastaj transportimin e mallrave në Shumicë përmes korrudhës, që është një transportim shumë i lirë dhe më i lehtë në krahasim me atë që bëhet me rrjetin tjetër, dhe unë mendoj se në këtë aspekt ne pastaj do t'i plotësojmë gjitha këto kritere, do të bashkëpunojmë me vendet në region në soazat projektit të vendeve, 6 vendeve të Ballkanit perëndimor që kemi marrë me ta që dy takime, një parë në Berlin me mbështetjen e kancelarës Merkel, tani tjetër ne kemi mbajtur vitin e kaluar në Vjenë, si vjet do ta mbajmë Paris në mënyrë që të lidhemi edhe të krijojmë në rrjetën ndërlidhëse
në mes këtyre vendeve që mundson pastaj bashkëpunimin ekonomik shumë më të lehtë në krahasim me këtë që ka qenë deri më tani. Po. Një çështje tjetër është Trepça. Domethënë është tani më është krijuar një komision për të pa fizibilitetin se çfarë duhet bërë me Trepçën. A mund të qytetarët e Kosovës presin që Trepça të riaktualizohet, Trepça të nxjerrë xehe dhe që t'ia shohin hajrin sidomos ajo pjesë e Kosovës ose gjithë Kosova kombinati Trepça. Nëse mua më çuhet ashtu. Po tani ne po punojmë në tri drejtime tek Trepça. Një drejtim që ne e kemi marrë si obligim është të hartojmë ligjin për Trepçën. Drejtimi i dytë është që të hartojmë strategjinë për Trepçën. Dhe jemi duke i bërë disa studime të rastit lidhur me rastet e tjera, sikur se Trepça, se si janë zgjidhur në vendet në region ose në vendet tjera, ku kemi pas një rast të tjilë të transformimet ekonomik. Se për këtë tyre studive të rastit, ose ke shtandi, të thotë i kemi diku një 5-6 studime, jënë përfundime sipër, edhe ne do t'i kemi ato si analiza studimore, lidhur me përvojat e vendeve tjera dhe lidhur me efektet atyre përvojave, ato po i bënë kuvendi i Kosovës, ne i kemi nda mjetet nga bugjetin, një shtë të mbështesim një studim, ose disa studimet të tila. Agencioni Kosovari Privatizimin do është duke punuar në strategji dhe termat e referencës janë përgadit për strategjinë për Trepçën dhe ajo do të bëhet strategjia gjatë këti viti do të përgaditet. Ndërka qeveria ka themeluar një komision i cili do të punon në ligjin për Trepçën. Ligjë për Trepçën, tani themi të thonë në vijat të trasha, do të përcaktoj pronsinë e Trepçës, do të përcaktoj organizimin e Trepçës, do të përcaktoj menaxhimin e Trepçës, si do të menaxhohet, do të përcaktoj problemin e borxheve që cilat i ka Trepça dhe fazat e matutjeshme të transformimit të Trepçës. Unë mendoj se me këto ne do të stabilizojmë spari nxjerrjen e xehes, pastaj do të krijojmë kushte për finalizim, për punimin dhe finalizimin e saj, edhe për tërheqjen e investorëve të jashtëm. Unë mendoj se Trepça do të refunksionalizohet mirë, me të do të, jo vetëm që do të kemi punësim shtesë në Trepçë, por do të kemi edhe efektet mirë të bilancit tregtar, sepse pastaj do të rrisim eksportin e produkteve një herë gjysmën finale dhe pastaj të finalizuara të Trepçës jashtë vendit, dhe do të fillojmë ta rikthejmë këtë resurs shumë të rëndësishëm për Kosovë. Njëra ndër çështjet që ju keni përmendur edhe më herët ka qenë depolitizimi i bordeve ndërmarrjeve publike. Sa keni arritur deri më sot që të depolitizohen ose që të kenë borde profesionale dhe më funksionale se që kanë qenë deri më tash? Po tash ne kemi shpallë një konkurs vitin e kaluar, sepse bordet zgjidhen në bazë të konkursit. Kemi pas diku rreth 1700 aplikant për bordet kompanive e publike, kanë punuar panelet intervistuese, cilat pastaj kanë bërë selektimin e njerëzve që kanë plotësuar kushte për këto borde. Jemi kritikuar nga njerëz jo parsyje. Edhe agjencioni antikorrupsion ka pasur një mesin, në mesin atyre ka pasur edhe njerëz që themi kanë pas pedigre politik ose kanë qenë për krast partive të ndryshme politike ose në procese të ndryshme kanë qenë kandidat për këshilltar të komunave, për deputet kuvend Republikës Kosovës. E vërtetë është se ne është vështirë që të gjejmë gjithmonë njerëz që si përkasin asnjë parti politike ose që nuk ose i përkasin si lidhje me dikë. Asnjë aktivitet politik, sepse është tillë do të thotë nuk e kemi themi në sektor tjerë të tretë të njerëzve ose të kuadrave të cilët nuk janë kërkuar të përzim sepse Kosova është e vogël, edhe diku gjithmonë njerëzit janë. Mirë, po ajo që ne kemi bërë, themi si partner kryesor me PDK, nëse kemi ftuar gjithë këta anëtarë të bordeve, dhe ju kemi thonë qartë që ju matë nuk mund të zhvillani kur farë aktivitet e politik, dhe se ju duhet kryrën e detyrën e ju i vetëm në bazë të ligjit edhe në bazë të regulave ligjor dhe asesim bi bazat preferencave politike. Dhe atë do të mundohemi maksimalisht të respektojmë dhe në qofë se do të kemi raste që njerëzit veprojnë bi bazat orientimeve politike, ne kemi drejtë që qeveria ta të shkarkojmë, por është shumë vështirë që ne të dëgjejmë njerëz dhe të jemi të sigurt të themi se kjo nuk i përket asnjë grupacioni, sepse gjithë ne jemi këtu së bashku me juve dhe dimë që ata që sot thirrën si shoqëri civile, prapse prapë edhe si tillë
Kanë një orientim politik. Anojnë, po kanë një farë orientimi politik, anojnë një nanë ose nanën tjetër, do të thotë njerëzit edhe s'mund të parajgjikojmë, ose të gjykojmë pse është situata e tillë. Edhe në këtë aspekt ne do të mundohemi që zgjidhet me që janë profesionale në rend parë, edhe që ndikimi politik të mos shprehet ose të mos reflektohet përmes punës së ndërmarrjeve publike. Sa jeni të kënaqur si qeveri me performancën e ndërmarrjeve publike? Do të ka ndërmarrje publike të cilat sot edhe po kërkojnë prapë subvencion. Më herët ishte Keku, tashmë ka ndërmarrjet e tjera, ndoshta më të vogla se sa Keku, të cilat po bëjnë kërkesa për subvencion për qeverisë. Mund t'ju them që nuk jemi të kënaqur shumë, ose dikun jemi të zhgënjur tepër, sepse do të disa ndërmarrje publike, do të ndërmiren masat reorganizimet e tyre, edhe të reformimit të sistemit të ndërmarrjeve publike, sepse kemi tilla të cilat nuk mund të punojnë mbi bazë të aktivitetit të tyre, nuk mundet qeveria me subvencionu dhe me pas mjete për to, sepse logjika e ekzistimit të ndërmarrjeve publike është logjika e kostos. Kostot mas do të që ato do të punojnë me kostom atullt, sepse nuk kanë konkurencë tjetër për arsye se qeveria ja siguron një farë fuqie monopolistike në fushën e tyre. Kjo tek ne të disa ndërmarrje publike nuk po funksionon. Pastaj kemi edhe dobësi edhe në qeverisën korporative të disa ndërmarrje publike që kemi borde të cilat nuk po tregojnë shumë të përgatitura në mënyrë që të drejtojnë, kemi edhe menaxhmente të cilat po ashtu nuk kanë treguar eficiencë, s'kanë treguar efikasitet në punën e tyre, kështu që i kemi biseduar këto edhe me ministrin e zhvillimit ekonomik sepse për fat keq asaj ministri i kanë mbetë në gjitha këto në barrë. Mendojmë që ta bëjmë një reorganizim të tyre në mënyrë që ndërmarrjet publike disa të orientojmë ose të zhvendosim në ministritë përkatëse, ato që i takojnë infrastrukturës, në ministrinë infrastrukturës, ato që i takojnë bujqësisë në të ministria bujqësisë, ato që i takojnë ujtë dhe ambientit në ministrinë ambientit, ato që janë të pastra, themi, të ekonomike, do t'jenë në ministrinë zhvillimit ekonomik, sepse pasta edhe lehtësohet barra e këtyre ministrive për t'i menaxhuar më lehtë këto ndërmarrje në formë korporative. Po, në bazë dhënave të Ministrisë Financave, informaliteti në vend më rrin deri në 31%. Çfarë është duke bërë qeveria në uljen e informalitetit dhe në krijimin e vendeve të punës për të cilat atë shumë është folur gjatë fushatës parazgjedhore? Unë mendoj që ka filluar s'themi smarri kjo çështje e zvoglimit të informalitetit. Ne gjatë vitit kaluar kemi pas zvoglim të informalitetit tek punësimi. Do të është rritë numri i të punësuarve, jo mbi bazë të punësimit të ri, por mbi bazë të legalizimit atyre që kanë punuar, që themi në nxezën, edhe që tani kanë filluar të paguajnë tatimet, kontributet, edhe që të punojnë në mënyrë të rregullt. Një fushë tjetër e uljes e evazionit është kontrollimi i kufirit në veri. Sepse atje ka pas, ka qenë një burim. Dere hapur. Dere hapur ka qenë për evazion fiskal dhe për shkeljet të gjitha rregullave, do të thotë atje unë s'mund të flas tani për shumën, mirë po e di që Ministria e Financave, Drejtoria e Doganave ka arritur që të mbledh një sasi të rëndësishme edhe të konsiderueshme të ardhurave në atë pjesë. Tani mbetet që të punojmë atutje edhe në fushën e bujqësisë edhe në fushat e tjera në mënyrë që të zvoglojmë informalitetet, edhe unë mendoj se edhe masat cilat po merren përmes inspekcionit në bashkëpunim me policinë kanë ndikuar që kjo të tullet. Tash, ne nuk jemi, themi, mbi nivelin regional të ekonomisë informale dhe të evazionit fiskal, por mendoj që kushtet ekzistojnë që ne të jemi një shembull se si do të zvoglojmë këtë aspekt. Çfarë ka mbetur qeverisë në këto dy vjet që e kaluara në aspektin ekonomik pa e përfunduar? Çfarë prisni në ditën e vazhdim, në muajin e vazhdim, në rrafshin ekonomik ndodh? Tash ne jemi të interesuar që të punojmë më shumë tërheqjen e investimeve të jashtme. Do të thotë ajo është me rëndësi themelore në mënyrë që të përgjigjem pastaj edhe në pyetjen e juaj që mashtrohet lidhur me punësimin. Është një pjesë të punësimit ne po mendojmë ta realizojmë përmes mbështetjes së bujqësisë. Si vjen do të kemi diku 46 milion euro që do të mbështesin produksit bujqësor, 23 milion përmes granteve, 23 milion përmes subvencioneve. Do të fuqizojmë tani këtë fondin për mbështetjen e bizniseve, përmes cili do të subvencionojmë, në vërtet do të mbështesim garancionet për marrjen e kredive ose për hoat që do të marrin bizniset.
do të mundohemi ma vonë që të bëjmë edhe një shtyllë të këti fondi për mes cilat do të subvencionojmë normat e interesit, në njërë që biznise mos të bjen e gjithë norma interesit që ato paguin për bankat, dhe kryesisht orientohemi të bizniset e reja, do të njerëzve të moshës re ose të grave. Do në mendoj që për mes kësaj ne arrim që me kështu me efekte multiplikative të rrisim edhe me prodhimin e brendshëm, të rrisim edhe punësimin. Tani prej dy projekteve që janë shumë transishme që mendojmë të fillojmë këtë vit, është projekti Kosovës Re, që është një projekt për 1 miliard, mbi 1 miliard erë të ndërtimin e termocentralit Kosovë Re, është një investimi më i madh që po bëhet në Kosovë, dhe është projekti tjetër i turizmit, i cili ka afatin përgatitor deri me 30 në vërtet maj të këtij viti, në investim që do të jetë rreth përfundimi është rreth 400 milion euro. Kur të rrumbulla aksohet, mendohet që do të kenë dikur rreth 4000 të punësuar, mirë po për pos punësimit të drejt për drejt, pastaj do të ketë efekte në punësimet private, sepse do të lidhë shumë prodhimtarinë bujqësore, prodhimtarinë e pemëve, të perimeve, edhe produkteve tjera bujqësore me nevojat e turizmit në Brezovicë. A besoni se këto dy projekte të mëdha, që Brezovica dhe Kosova Re, nuk do të kenë të lashën e implementimin e tyre, duke pas parasysh faktin se Brezovica veç ka pas disa shtyrje në fillimin e implementimit saj? Të është Brezovica, ne përmëndohemi që të ndihmojmë edhe të ngjetin e partnerve tjerë, për arsye të këtij problemi që kemi pas me prolongimin e afatit. Te Kosova e Re, është duke u punuar me Bankën Botërore, që Banka Botërore ti pranoj disa prej rrethonave që ne kemi që janë pak rrethona specifike, sepse pëlqimi parimor ka qenë i Bankës Botërore, por do të punohet edhe matutje. Unë shpresoj se projekti do të ecë, kemi një mbështetje shumë të madhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në këtë projekt, sepse edhe investori është firmë private amerikane, mirë po ne do të bëjmë çdo gjë që këto dy projekte të realizohen, sepse janë projekte të mëdha, edhe për neve është me rëndësi që ne të kemi sukses në zhvillimin e disa projekteve të mëdha, cilat do të jenë shembull pastaj të ardhjes së investorëve tjerë të jashtëm, sepse ata duhet ta kenin një farë mostre mbi të cilën thirrën edhe besojnë se do të vinë Kosovë të investojnë. Në aspektin e bujqësisë, do të thonë bujqësia ka filluar në vitet e fundit që qytetarët e Kosovës të kthehen në fshatin dhe të merren edhe me bujqësi. Ka pasur edhe programe dhe ka edhe me tutje qeveria programe me cilën i subvencionon bujqësit. Sa do të kushton i rëndësi si qeveri bujqësisë? Po bujqësia unë mendoj se po i kushtohet edhe tani, po i kushtohet një kujdes me prioritet. Tani sa i përket prodhimtarisë primare, vlerësoj se jemi mjaft mirë, sepse toka po punuar të gati në tërë sipërfaqen në saj, do të në fushën e menaxhimit të pyjeve të shohim se si ato të rregullojmë edhe matutje dhe në pikpamje ligjore. Mirë po, ajo që do të bëjmë të ardhmen është të zhvillojmë përpunimin e produkteve bujqësore. Mirë që ne mos ta prodhojmë produktin bujqësor vetëm si lëndë të parë, por ta përpunojmë dhe ta finalizojmë. Dhe këj finalizim pastaj do të ndikon të pozitivisht në furnizim në tregut branshë me produkte vendore dhe që do të ulte pastaj importin e produkteve bujqësore për nevojat Kosovës dhe mundësin që ne të eksportojmë një pjesë të këtyre produkteve. Ne kemi pas për shambull vetëm fushën e pijeve, rritet eksporteve, dikosa kanë qenë diko prej 17-25% brenda një viti, që prapo është një sukses sepse të regon që prodhuesit tonë të pijeve po bëhen konkurent jashtë, mirë po kjo na ndikon pastaj që ta rrisim GDP-n sepse bruto produktin vendor s'mundem me rrit qoftë nuk ulem importin e produkteve dhe nuk japim efekte më të mira në eksport.